kërkon një djalë dobiç. Un jam dobiç. Këtë e din të gjithë. Dhe cila është lidhja që do ketë Zeneli me atë? Dobiç jam dhe un. Po atëherë ke 5000 lekë borx. Kavin I tashim tem. Ta gabim ta lidhim tashim. Ma Lazarat, Papa Elbasan. Pajma Lazarat, Papa Elbasan. ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਮੀਮੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚੀਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੂੰ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁੰਡਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੂੰ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁੰਡਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੂੰ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ
shkence, të shifsha fjesin, të shkërdefsha motrën, rot e qa të kesh. Ti e motrë qiri me i mati i Florës. Ti e ke maman prostitut. Ej, mama jote, po i shqirë në Firenze akoma dhe ti po ha buko, ti shqifësha motrën. Ti maman e ke, e, kudrën më të madhe të Firenzes. O të shqifësha ropë ty edhe atyre që të kanë thënë ty. O motrë shqirë, mund të shajnë sy të ashkërdej familje, ka për të shi motrën ty edhe këtyre që të kanë thënë ty. O ropë shqirë, ty të vje Firenze të ashi motrën, o bëjtë. Ka për të ashkërdej motrën, mund gojë. I didn't think I was gonna react this way, but I just watched one of the most important things that I've seen in a long time that just puts things into perspective for you and takes a lighthearted approach to something that so many of us can't even wrap our heads around.